të premten në Balkan Talks. 100 ditët e para të qeverisjes së Kurti kanë sjell skepticizëm në Kosovë. Analistët shprehen se ai është shumë larg mbajtjes së premtimeve me të cilat siguroi si askush më parë mbi 50% të votës popullore. Një qeveri e proklamuar si e shpresës me shumë veprime zhgënjyese se sa shpresëdhënëse në 100 ditën e parë. Për gjithë ata që kanë pasur dyshimet se nëse zoti Kurti do të bëjë mrekulli, pra nuk bëhen mrekulli vetëm me fjalë dhe me premtime. Balkan Talks, të premten, ora 18:30 në Euronews Albania.